Zonja e zotrin, ky është Ditari mbrëmjes këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Ilir Meta dha shpjegime për rreth një orë në prokurorinë e Tiranës për kallëzimin penal ndaj Ardian Dvoranit. Presidenti u shpreh shqetësuar për ndërhyrjet politike në hetime, por përsëriti akuzat për cënim të shtetit të së drejtës ndaj kreut KED-s. Prokuroria kërkoi dënimin me 3 vite shërbim prove për ish deputetin Ervin Saliani për çështjen që implikoi vllain e Fatmir Xhafajt Geronin, 3 vite 6 muaj burg, ndërkohë kërkuan për ish skafistin Albert Veliu. Njerëzit e media se konsiderojnë paketën antishpifje një sulm ndaj fjalës së lirë, por mazhoranca po nxiton të miratoj ligjet e paketës antishpifje që prekin mediat audiovizive dhe ato online. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë ditarit do të ndiqni. Kryeparlamentari i Kosovës Kadri Veseli u pyet për 3 orë nga gjykata speciale në Haga, i akuzoi Serbin për genocid, ndërsa presidenti Thaçi nga Reçaku kritikoi ndërkombëtarët ashpër për mos dënimin e retorikës së Serbisë. Ukraina dhe Rusia ndërmorën hapin e parë drejt paqes. Zelenski dhe Putin arritën një armë pushim të palimituar në Paris në takimin e ndërmjetësuar nga presidenti francez Macron dhe kancelaria gjermane Merkel. Derbi ndërmjet Partizanit dhe Tiranës do të luhet në stadiumin e ri kombëtar. Pas shumë dilemave për kostot, klubi i kuq konfirmon zhvillimin e takimit në stadiumin e ri. Ilir Meta u pyet për rreth një orë në prokurorinë e Tiranës lidhur me padinën depozituar prej tij për kreun e Këshillit të Emërimeve Ardian Dvorani. Edhe pas kësaj dëshmie, kreu i shtetit u shpreh po i ashpër ndaj Dvoranit, duke akuzuar atë se ka cënuar rënd funksionimin e rendit kushtetues. Presidenti Ilir Meta u thirr në prokurorinë e Tiranës për të dhënë sqarime të mëtejshme për kallëzimin penal që ka ngritur ndaj kryetarit të Këshillit të Emërimeve në drejtësi, Ardian Dvorani, të cilin e akuzon për shpërdorim detyre dhe tjetërsim të funksionit publik, lidhur me veprimet për përzgjedhjen e kandidatëve për gjykatën kushtetuese. Pas më shumë se 60 minuta shpjegime pranë organit të akuzës, kreu i shtetit tha se shkeljet e Dvoranit janë flagrante, por nuk sheu shqetësimin për ndërhyrje politike në hetimin e dosjes, që drejtohet nga prokurori Alket Mersini. Rasti është tmerësisht flagrant. Unë shpresoj që prokuroria të mos jetë në presione politike dhe të bëj punën e saj me profesionalizëm edhe me durim. Mendoj që kjo është një provë e madhe për të gjithë të ardhmen e reformës në drejtësi. Deri më tani, prokuroria nuk ka hapur një hetim ndaj Ardian Dvoranit, por po verifikon të dhënat. Në përgjigje të A2 CNN, presidenti thanë se faktet mjaftojnë që prokuroria të veprojë ndaj kreut të KED-s. Të gjitha provat e depozituara deri tani janë të mjaftueshme që prokuroria të veprojë ndaj shtetasit Ardian Dvorani. Ne nuk bëjmë presione, pavarësisht se çështja është mjaft e rëndë, sepse ka vënë në pikpyetje të madhe gjithë funksionimin e shtetit të së drejtës në Shqipëri. Veç betejës ligjore, presidenti ka nisur edhe prezantimin me video të shkeljeve për të cilat ka akuzuar deri më tani kreun e Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Gazetarja A2 CNN Klementina Cenkollari ka ndjekur nga afër konfliktin e presidentit Meta me kreun e Këshillit të Emërimeve në drejtësi dhe ka qenë sot në prokurorinë e Tiranës, ku presidenti, siç njoftuan dhe nëpërmjet këtij materiali, qëndroi për gati një orë për të dhënë përgjigje. Klementina Cenkollarin do ta kemi në një lidhje të drejtë për drejtë tani. Klea, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë presidenti u shpreh shqetësuar për ndikime politike në hetime. Çfarë dosjesh të tjera që prekin politikën janë në prokurorinë e Tiranës? Po Arlin, kjo e sotme është ndër më të fundit që ka në duart e saj prokuroria e Tiranës sa i përket aktorëve të rëndësishëm të politikës në vend.
Në prokurorinë e Tiranës gjendet gjithashtu dosja kundër kreut të Partisë Demokratike zotit Lulzim Basha, i cili është vënë nën akuzë lidhur me kontratat e lobingut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku akuza është për falsifikim të firmës dhe të stampave. Kujtojmë që nga Prokuroria e Tiranës, 2 nga 3 prokurorë firmosën që të ngrihej një padi, pra të ngrihej dhe të shpallej i pandehur zoti Lulzim Basha, përveç prokurorit Kol Hysenaj. Pas këtij veprimi, ishte Prokuroria e Tiranës, Elisabeta Ymera, e cila vendosi që të mbante pikërisht në zyrën e saj dosjen në drejtim të kreut të Partisë Demokratike zotit Lulzim Basha. Por nga ana tjetër, në Prokurorinë e Tiranës është edhe dosja që përfshin kryeministrin e vendit, zotin Edi Rama, jo në fakt në pozicionin e kryeministrit, në kohën për të cilën ai është vënë në akuzë, që i referohet pikërisht një foto të shkrepur në kohën kur në krye të shtëpisë së Bardhë ishte presidenti Barack Obama dhe aso kohë zoti Rama ishte ende në opozit. Për këtë arsye Partia Demokratike ka ngritur një padin ndaj zotit Edi Rama për shkak se ka paguar pra për të pasur këtë fotografi me kreun e shtëpisë së Bardhë të asaj kohe, por deri më tani nuk ka pasur lëvizje të mëtejshme. Pra janë 2 dosje mjaft të rëndësishme të cilat i shtohet edhe kjo e fundit, pra që ka kulmuar pikërisht me kallëzimin që ka bërë presidenti i Republikës ndaj kreut të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi zotit Ardian Dvorani, dhe që çoi sot pikërisht kreun e shtetit në zyrat e prokurorisë së Tiranës për të dhënë edhe të tjera fakte, edhe pse sikur se tha ai në përgjigje të pyetjes që unë i adresova, faktet e deri tanishme dhe provat që ka vënë në dispozicion institucioni i presidencës, sipas tij mjaftojnë që të veprohet ndaj zotit Ardian Dvorani, kryetarit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Ndërkohë, për konfliktin me presidentin Klea, as majoranca nuk ka qëndruar duar kryq. Si është parashikuar të zgjidhet ligjërisht një rast i ngjashëm si ai i Arta Vorpsit, cilës ju refuzua betimi tek presidenti? Duhet thënë Arlind që së paku mediatikisht politika, qoftë qeveria, qoftë institucioni i presidencës dhe jo vetëm, kanë qenë të fokusuar gjatë këtyre kohëve publikisht tek çështja e tërmetit dhe situata e krijuar pas saj. Por me sa duket pas kamerave dhe larg vëmendjes son, majoranca ka qenë duke punuar për të gjetur mekanizma zhbllokues pas situatës së krijuar me betimin para institucionit të presidencës për antarët e rinj të gjykatës kushtetuese. Dhe pikërisht për këtë majoranca ka propozuar ndryshime në ligj dhe jo në kushtetut, që parashikojnë një afat 10 ditor që i lihet në dispozicion presidentit të Republikës për të thirrur antarët e propozuar për të betuar përpara institucionit të presidencës. Nëse kjo gjë nuk do të ndodhë, atëherë majoranca propozon që kandidatët të cilët marrin vot besimi nga ana e parlamentit të kryejnë betimin e tyre përmes një letre. Një skenë që kemi parë në fakt të ndodh me Arta Vorpsin, e cila u votuar nga majoranca për të qenë antare e gjykatës kushtetuese. Ajo u betua pikërisht përpara një notere duke firmosur pra një letër të shkruar përmes së cilës thoshte se ishte betuar në këtë mënyrë si antare e gjykatës kushtetuese. Vetë presidenti i Republikës i konsideroi këto lëvizje si provokime dhe tha se nuk do të binte pre e atyre që i vlerësoi si cicmice. Kronika e përgatitur nga Indrit Maraku sjell më shumë detaje. Firmat janë mbledhur. Majoranca do ta zgjidhë me ligj ngërçin e krijuar me presidentin Meta sa i përket betimit të antarëve të rinj të gjykatës kushtetuese, duke ndryshuar ligjin për funksionimin e kësaj trupe. Amendamentet e propozuara japin 10 ditë kohë kreut të shtetit për të bërë ceremoninë e betimit, në të kundërt antari betohet me shkrim. Nëse antari i gjykatës kushtetuese nuk thirret për të bërë betimin pas përfundimit të këtij afati, ai kryen betimin në formë të shkruar dhe ja dërgon atë presidentit të Republikës, organit të emërtesës dhe gjykatës kushtetuese. Data e organizimit të ceremonisë së betimit ose data e dërgimit të betimit me shkrim konsiderohet si dita e betimit dhe e fillimit të detyrës së gjyqtarit të gjykatës kushtetuese dhe përfshihet në dosjen e tij personale. Zgjidhja e propozuar nga socialistët duket se kthen në ligj formulën e ndjekur nga Arta Vorpsi, e cila u shpall fituese nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, pasi presidenti Meta nuk u shpreh mbi vakancën brenda fatit 30 ditor që i caktonte ligji.
Në këto kushte, Vorpsi bëri një betim me shkrim të cilin më pas e notarizoi, ndërsa për të njëjtën vakancë, presidenti dekretoi e më pas betoi Marsida Xhaferllarin. Gjykata kushtetuese ka deklaruar se nuk ka kuorumin e nevojshëm për të shprehur mbi konfliktin, por ka publikuar Xhaferllarin si antare të saj, ndërsa mazhoranca po mundohet ta zgjidhë me ligj ngërçin, duke i dhënë ndryshimeve ligjore që propozon fuqi prapavepruese përmes një nenit posaçëm që duket se referohet qartë situatës. Gjyqtarët e zgjedhur, të emëruar ose të shpallur të emëruar, por që nuk kanë bërë betimin, me hyrjen në fuqi të këtij ligji, betohen sipas rregullave të këtij ligji. I njëjti mekanizëm zhbllokues i betimit me shkrim pas një afati 10 ditor propozohet edhe për magjistratët gjyqtar dhe ata prokuror, antarët e gjykatës së lartë dhe prokurorin e përgjithshëm. I pyetur nga dy CNN, presidenti Meta foli për cicmice provokuese. Presidenti i Republikës nuk provokohet nga cicmice të tilla, kush gjen kohë në këto momente për të provokuar presidentin dhe popullin e Shqipërisë për të marrë me çështje të tjera, duhet ta ketë qartë se presidenti e di shumë mirë jo detyrën e tij, por është i ndërgjegjshëm edhe për misionin e tij. Kaq, faleminderit. Faleminderit. Klementina Cenkollari, unë të falenderoj për përgjigjet dhe informacionet që përcolle. Prokuroria e Tiranës kërkoi një dënim me 1 vit e 6 muaj burg për ish deputetin demokrat Ervin Saliani, akuzuar për kallëzim të rrem në lidhje me çështjen Babalja. Për Albert Veliun u kërkuan 3 vjet e 6 muaj burg, ndërsa për Fredi Alizotin, i akuzuar si aktruesi i zërit vllajt e ish ministrit në audiopërgjim, u kërkuan 3 vite burg. Prokuroria e Tiranës kërkoi një dënim me 1 vit e 6 muaj burg për ish deputetin demokrat Ervin Saliani, i pandehur në dosjen Babalja. Sipas pretensës së lexuar këtë të martë, ish deputeti dhe 3 të bashkëpandehurit kanë inskenuar audiopërgjimin ku pretendohet se fliste vullai i ish ministrit të brendshëm, duke konsumuar kështu veprën penale të kallëzimit të rrem. Të pandehur Albert Veliu, Fredi Alizoti, Ervin Saliani dhe Tmiro Tashi duhet deklarojnë faktorët të dënohen për kryerjen e veprës penale, kallëzimi i rrem, por në krijimin të provave të rrethë me qëllim të bënë ndjekje penale. Dy prokurorët e çështjes ishin në një mendje për fajsinë e Salianit, por jo për dënimin përfundimtar. Prokurori Kol Hysenaj kërkonte dërgimin e tij në qeli, ndërsa prokurori tjetër Genci Qana kërkoi që Salianit t'i pezullohej dënimin me burg, por për 3 vjet të mbante kontakte me shërbimin e provës, kohë gjatë së cilës nuk duhet të kryej asnjë vepër penale. Për Albert Veliun, i njohur me Novkën Babalja, u kërkuan 3 vjet e 6 muaj burg. Për Fredi Alizotin, i dyshuari si aktruesi i zërit të vëllait të ish ministrit në audiopërgjim, u kërkuan 3 vite heqëlirie. 1 vit burg ishte kërkesa e prokurorisë për gazetarin Jetmir Oldashi, por mëtej u kërkua konvertimi i këtij dënimi me 200 orë punë të papaguar në interes të publikut. Më herët, përmes një materiali prej 18 faqesh, prokurorët rindërtuan gjithë historinë e çështjes Babalja. Të 4 pandehurit e kanë konsumuar veprën e penale me veprime aktive. Së pari në fabrikimin e një prove si të vërtet me qëllim ngritjen e një dyshimi se nga shteta si Geron Xhafej se konsumuar një vepër penale. Sipas tyre, ish deputeti Saliani i ka premtuar 200.000 euro Albert Veliut nëse i sillte prova komprometuese për vullain e ish ministrit të brendshëm. Por sipas hetimit, në pamundësi, Veliu ka inskenuar audiopërgjimin duke përdorur si aktor Fredi Alizotin. Leximi i pretensës u ndoq nga 10 ish deputet të Partisë Demokratike. Mafia, krimi i organizuar, në bashkëpunim me nivelet më të larta qeveritare, përpiqen të dënojnë denoncuesit. I pandehuri Saliani shigjetoi prokurorët. Që do t'i rikthehem për çdo akt që ka cituar prokuroria politike, duke mos marrë asnjë provë parasysh nga ato që kemi paraqitur, jo vetëm. Armand Bajrami ka ndjekur seancën e sotme në gjykatë ku kërkuat dënimin për Salianin, Albert Veliun dhe gazetarin Jetmir Oldashi. Me kolegun do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Armand, mirëmbrëma, përshëndes. E gjithë akuza e prokurorisë bazohet në deklaratat e dëshmitarit Fredi Alizoti, po ndërkohë ai ka marrë parasysh prokuroria kontaktet e tij me drejtuesit e policisë që e orientonin për të shkuar në prokuroria, apo kjo pjesë është lënë jashtë dosjes së akuzës? Në fakt, Arlind, prova kryesore e prokurorisë është pikërisht dëshmia e dhënë nga Fredi Alizoti, personi i vetëm i arrestuar në Shqipëri, paktën, i cili u gjykua në kushtet e arrestit në burg në lidhje me këtë çështje, dhe personi që ka pranuar para prokurorisë, por edhe në gjykim, ka pranuar që të jetë ai aktruesi i zërit të vllajt të ish ministrit brendshëm në audiopërgjimin e njohur si audiopërgjimi Babalja.
Por veç kësaj prove, prokuroria pretendon se ka edhe biseda telefonike të tij me persona të tjerë, ku ai flet në lidhje dhe pranon, janë pak në 3 biseda sipas prokurorisë, 3 biseda të përgjuara ku ai pranon që të ketë bërë aktuesin e zërit të vëllait të ish-ministrit të Brendshëm, por nga ana tjetër, prokuroria nuk ka paraqitur, të paktën në pretencë, nuk ka përmendur raste të komunikimeve të tij me zyrtar të lartë të policisë së Fierit apo edhe policisë shtetit. Dhe këto presim që t'i dëgjojmë fakt në konkluzionet e mbrojtjes, pasi edhe gjatë gjykimit, zërin në lidhje me këto komunikime e ka ngritur më së shumti vetë deputeti Ervin Saliani, po ashtu edhe avokatët e tij mbrojtës. Po ndërkohë ka ndarje mes prokurorëve për akuzat që shkuan gjykat mandi, përse ka ndodhur ky konflikt? Për të dytën herë, në fakt, prokurori Kol Hysenaj është shfaqur i dyzuar në qëndrimet e tij në çështje ku ai çështje ku përfaqëson akuzën si grup prokurorësh në të njëjtën formë siç ndodhi në fakt para pak javësh edhe me dosjen ndaj kreut të opozitës në fakt Lulzim Basha, ku zoti Hysenaj nuk firmosi dhe nuk pranoi dërgimin e dosjes në gjykim, edhe në procesin Babalja, pretenca e cilit u lexua ditën e sotme në gjykatën e Tiranës, u theksuan fakt një divergjencë mes dy prokurorëve sa i përkiste mënyrës së dënimit të kërkuar për ish deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saliani, ku pas kërkimit të një dënimi me 1 vit e 6 muaj burg, prokurori Genci Qana theksoi se vetëm ai kërkonte pezullimin e këtij dënimi, pra kërkonte që Saliani edhe nëse dënohet, ish deputeti nuk do të shkojë në burg, por do të qëndrojë i lirë dhe do të mbajë kontakte me shërbimin e provës për 3 vite, ndërkohë që nga ana tjetër, kjo kërkesë nuk ishte bërë nga prokurori Kol Hysenaj, i cili i qëndronte vetëm kërkesës për dërgimin e ish deputetit Saliani 1 vit e gjysmë pas hekurave. Armand Bajrami, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe shpjegimet e gjithashtu detajet që dhe. Por ndërkohë si nisi historia e denoncimit në Partinë Demokratike që çoi në burg në Itali Agron Xhafaj, vllajën e ministrit brendshëm të asaj kohe Fatmir Xhafaj, dhe audio përgjimet që nxorën para drejtësisë ish deputetin demokrat. Na një materialin në vijim. Publikimi i vendimit për Agron Xhafaj i dënuar në Itali për trafik ndërkombëtar droge nga Partia Demokratike ktheu syt nga ministri i brendshëm Fatmir Xhafaj dhe dyshimet se posti i tij mund të favorizonte ende trafikun e të vëllait. Xhafaj u akuzua që dhe ndryshimet në kodin penal për ekstradimet ishin bërë për të favorizuar Agron Xhafajin. Deri në këtë moment nuk pati reagime, por kur Partia Demokratike publikoi një audiopërgjim ku pretendoi se ishte zëri i vëllait të ministrit të brendshëm që linte të kuptojë se ai ende organizonte trafik droge, situata mori rrjet tjetër. Kur u publikua në maj të vitit 2018, audiopërgjimi kishte në thelb bisedën mes dëshmitarit X ose Albert Veliut me një person i cili pretendoi se ishte vëllai i ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj e që diskutoi për trafik droge dhe mënyrën se si do të bëjë lëvizja e ngarkesës. Menjëherë pas kësaj, prokuroria për krime të rënda regjistroi çështjen, ndërsa nisi hetimet për trafik ndërkombëtar lëndësh narkotike. Autenticiteti i audiopërgjimit u morde nga qeveria për t'i bërë një ekspertizë, ndërsa vetë kryeministri foli për çështjen. Material jo autentik. Gjatë hetimeve nga prokuroria, dëshmuan dhe deputet të Partisë Demokratike, ndërsa nga ana tjetër hetuesit morën dhe një regjistrim të vëllait të Fatmir Xhafajt, i cili u paraqit në prokurori. Pas kësaj, Agron Xhafaj ju dorëzua autoriteteve italiane për të kryer dënimin e tij. Në një letër publike ai shkruante se nuk ka pasur asnjëherë kërkesë për ekstradimin e tij drejt Italisë. Por në një kohë që të gjithë prisnin rezultatet zyrtare të ekspertimit audio të zërit të Agron Xhafajt, një element i ri doli si provë që ktheu përmbys të gjithë situatën e debatit politik dhe vërtetësinë e akuzave të bëra nga Partia Demokratike se Agron Xhafaj drejton trafikun e drogës. Në prokurorinë e krimeve të rënda u vetofrua Fredi Alizoti, i cili deklaroi para hetuesve se ai ishte personi që kishte aktruar në këtë përgjim rolin e Agron Xhafajt. Alizoti shkoi më tej duke thënë se Albert Veliu i kishte kërkuar të bëni një regjistrim bisede, ku ai të hiqej sigurisht Agron Xhafaj dhe se në këmbim do të merrte një shumë prej 200.000 eurosh. Pas kësaj deklarate, prokuroria e krimeve të rënda pushoi çështjen e trafikut të drogës dhe i kaloi kallëzimin e rem për kompetenca saj të Tiranës. Unë jam drejtori Albert Nushi. Po, do të nisur njëri aty me lek.
Pas kësaj ish deputeti demokrat Saliani publikoi një tjetër video, ku Fredi Alizoti sqaronte se për të dhënë dëshminë e tij në prokurori ishte sjellë në Tiranë nga drejtori i policisë së shtetit dhe ishte joshur. Por as kjo video nuk e bindi akuzën e cila e mori si të pandehur Salianin dhe gazetarin që e publikoi. Nga ana tjetër, Fredi Alizoti vijon të mbahet në qeli, ndërsa për Albert Veliun është kërkuar ekstradimi. Akuza e prokurorisë për kallëzim të rem në bashkëpunim parashikon heqje lirie deri në 5 vite. Prokurori krimeve të rënda Anton Martini doli përpara Komisionit Pavarur të Kualifikimit. Sipas LDKP-s, Martini ka deklarim të saktë të pasurisë, nuk ka fshehje pasurie dhe asnjë konflikt interesi. Martini rezultoi se nuk ka kontakte me krimin e organizuar. Gjatë seancës, ai u shpreh se në 20 vite karrierë ka hetuar raste të ndërlikuara dhe persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore, madje ka kërkuar edhe mbrojtje në disa raste. Sa kaq, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit konfirmoi detyrë Klodian Kurushin, gjyqtar i gjykatës për krime të rënda, dhe Genti Xholin, prokuror në Prokurorinë e Apelit të Tiranës. Ndërkohë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit shkarkoi nga detyra Fatri Islamaj, gjyqtarin e gjykatës së Apelit të Tiranës. Tërmeti 26 nëntorit ka prekur edhe godinën e qendrës spitalore universitare të Tiranës, por fatmirësisht aty nuk pati pacient të lënduar. Kryeministri Edi Rama ishte për inspektim në QSUT. Disa shërbime të tjera në QSUT, cilat kanë mësuar dëmtimin, është një pjesë e spitalit në djegje plastikës, ku kemi ndruar korridorët, edhe praktikisht tashmon aksesohet nga një hyrje tjetër, dhe ndërkohë që janë postuar dhe aty shërbime dermatologjisë edhe i djegje plastikës. Mbas vlerësimeve që kemi bërë, sepse është në dinamik, kemi 5 qendra shëndetësore shpërdorimit. Nga të vjetrat. Nga të vjetrat. Të reja janë okej. Të reja janë okej, nuk kemi asnjë problem. Postoja e një qendër shëndetësore për ndërtim. Por varet nga tipologjia, janë 3 tipologji. Një qendër e vogël, po themi që i përgjigjet 4.000 banorëve, mund shkojë tek 7.5 milion lekë. Besoj që do bëjmë një super marrëveshje për shtëpitë. Shtëpi me standarde fantastike, antisizmike, ekologjike, antizjarr, dhe i thash që të na japin dhe disa oferta për qendra shëndetësore, sepse kanë një kosto shumë të ulët dhe janë super. Po kjo besoj për sa? Gati brenda muajit, besoj. Njëra nga kardiologjisë brenda besoj. Këto dy katër kanë pasur që ka shkuar mirë. Po kishte njerëz këtu. Inxhinierët e ndërtimit do të plotësojnë një formular të unifikuar kur të konstatojnë dëmtimet e pallateve nga tërmeti 26 nëntorit. Kështu shprehet zëvendës dekani i Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit Agim Serane në një deklaratë për media. Grupet e inxhinierëve që vlerësojnë në terren dëmet e shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit do të bazohen në një formular të vetëm të unifikuar. Zëvendës dekani i Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit Agim Seranaj në një deklaratë për mediat sqaron përmbajtjen e këtij formulari. Ai formulari është tekniko-ekonomik. Elementi i parë është që ai duhet të prodhojë shkaqjet e dëmeve nga ana profesionale, jo nga ana kush person, por profesionalisht ku ishte problemi apo problemet e vogla që u bën bashkë në një objekt dhe e rrëzuan objektin. Kështu që edhe kurse elementi i tretë, pra mbasi nxori shkaqjet e dëmeve dhe mbasi bërjet analizën e kostove dhe doli kosto e gjitha në mënyrë profesionale, e treta që do të përbajë ky raporti i fazës së dytë që dorëzohet për fazën e tretë është metodologjia e ndërhyrjeve për të bërë riparime dhe përforcime. Qeveria ta miratojë që me cilin kod do ndërhyjet. Ata treta është tamam hartimi i projekteve dhe i preventivave të mirëfillt për të zbatuar ndërhyrja. Në ndihmë të specialistëve shqiptar kanë ardhur edhe inxhinier nga Kosova, të cilët do të ofrojnë ekspertizën e tyre bashkë me të huajt që ndodhen në terren prej disa ditësh. Gjithashtu edhe studentët e masterit shkencor të këtij fakulteti po marrin pjesë në akte ekspertimet e pallateve në Durrës. Kryetari degës së Partisë Demokratike të Durrësit, Ferdinand Xhafera, e ka vizituar banorët e lagjes 18 në këtë qytet ku ka shumë godina dhe pallate të dëmtuar nga tërmeti. Sipas Xhaferait, banorët kanë denoncuar se prej 2 javësh nuk ka ardhur askush nga bashkia që t'u vlerësoj banesat e dëmtuara. Banorët e lagjes numër 18 në Durrës kanë deklaruar se 2 javë pas tërmetit askush nuk u ka ardhur që të vlerësoj me seriozitet banesat e tyre, që kanë pësuar dëmtime nga lëkundjet e 26 nëntorit.
Këto deklarata banorët i kanë bërë gjatë vizitës në këtë zonë të kryetarit të degës së Partisë Demokratike të Durrësit, Ferdinand Xhaferaj. Kemi një shtet maskara, një hajdut, shtet hajdut, se vetëm po vjedhin, i pash kendima që bënin, duke me makina po i çonin në prëshu. Tash na kanë lënë, shkojmë shpitime aty, rina të gërmavën time, s'ka që duhet jetojnë shpitime. S'mund shkoj. Gënjejnë, du t'japin bonus, na i llogari bankare, si thonë njëherë, nuk thonë njëherë. Jam 2 javë, nuk më ka ardhur absolutisht asnjërit më shofi se çfarë probleme shkam unë në banesë. Fjeta 5 ditë në makinë, sot unë kam hyrë në shtëpi, po jam e pasigurt aty ku flej, sepse nuk e di, unë duaj njëri të shtetit të ma certifikoj që unë të edhe të flej rehat aty. Absolutisht nuk ka ardhur asnjëri në ke pallati 2000, lagja 18. 30 metra nga pallati 6 kaq që u rënua. Në lidhje me situatën, kreu i degës së Partisë Demokratike të Durrësit u shpreh se administrata lokale është trajnuar që t'u shërbej pushtetarëve dhe jo qytetarëve, dhe se sipas tij, e vetmja porosi e kryeministrit për Këshillin Bashkiak të Durrësit në këtë gjendje të jashtëzakonshme ishte vetëm që të zgjidhnin njeriu Evangjush Dakos në krye të Bashkisë së Durrësit. Në fakt kanë kaluar më shumë se 2 javë dhe i vetmi vendim konkret i Edi Ramës ka qenë porosia që i dha Këshillit Bashkiak të Durrësit që të emëroj njeriu Evangjush Dakos në krye të bashkisë, që për vite e vite tu investua për të pasur një administratë që nuk i shërben qytetarëve, po i shërben interesave të grupeve kriminale. Sot jemi në situatën që qytetari durrësak që nuk ka mik, ose flën banesën e tij të rënuar, ose flën makinë. Tre komisione parlamentare nisën paralelisht diskutimin e 2 ligjeve që prekin mediat audiovizive dhe ato online të prezantuara nga qeveria si pjesë të ashtu quajturës paketa antishpifje. Majoranca duket se nxiton që t'i kalojë ato sa më shpejt për t'i miratuar në seancën e fundit të këtij viti. Shoqatat e gazetarëve i kërkojnë majorancës të tërheqë ligjit e paketës antishpifje. Bëjmë thirrje Kuvendit të Shqipërisë që në rast se qeveria nuk i tërheq këto 2 projekt ligje, t'i rrëzojë ato menjëherë. Roli që jepet Amas dhe Akepit, 2 organe shtetërore në ndikimin direkt të politikës sipas njerëzve të medias, përbën një sulm ndaj fjalës së lirë. Ama mos ta marrë vendimin pa u shprehur gjykata, se nëse një mediaje online ju do t'i merrni me vendim, do t'ja hiqni atë mungesë financiare, ajo nuk mund të ekzistojë më pasi jepet penaliteti. Dhe kjo është që ta çosh në faliment politik apo jo dhe politik. Por sipas majorancës, nisma që pritet të miratohet brenda pak ditësh nuk ka për qëllim censurën. Se si ta gjejmë këtë balans ndërmjet të drejtës shprehjes, lirisë mediave, por dhe në emër të rivendosjes drejtave të qytetarëve që mendojnë se funksionohen në rastin konkret. Pra s'kush ka qëllim tjetër veç kësaj. Jeni shumë të sigurt që qëllimi kryesor është regjistrimi? Nëse është regjistrimi, atëherë pse nuk po flasim këtu për një ndryshim dhe përditësim të ligjit të Akepit, por po përfshim Ama? 2 projekt ligje të paketës antishpifje u depozituan në kuvend nga qeveria që në muajin korrik. Drafti ka ndryshuar disa herë pas vërejtjeve të Bashkimit Evropian dhe OSBE-s. Por ndërsa debati për paketën antishpifje është ndezur sërish dhe akuzat nga gazetarët se autoriteti i komunikimeve elektronike dhe postare, një institucion në ndikimin e politikës do të marrë kompetenca në dëm të lirisë së shtypit, kreu i kësaj të fundit ka dhënë dorëheqje. Largimi i Ilir Zelës nga institucioni që drejtoi që në 2017 konfirmohet edhe nga Këshilli i Ministrave, i cili ndërkohë ka kërkuar kuvendit lirimin e tij nga detyra. Ndërkohë, Këshilli i Ministrave ka emëruar për zëvendësimin e tij Tomi Frashrin në krye të Akepit. Ai më herët ka kryer detyrën e shefit të protokollit në kryeministri. Propozimi i Frashrit do të votohet në parlament për të nisur zyrtarisht më tej punën. Në fund të muajit dhjetor përfundon afati përdorimit të më shumë se 1 milion kartave të identitetit. Kjo ka sjellë rritje të ndjeshme të fluksit të aplikimeve të kartave të identitetit edhe në qytetin e Elbasanit. Qytetarët atje shprehen se kanë neglizhuar duke e lënë aplikimin për në muajin e fundit, por ka edhe nga ata të cilët shprehen se kanë qenë të pamundur ekonomikisht për të kryer procesin. Zyra e gjendjes civile në Elbasan po përballet me një fluks të shtuar dhe rradh të gjata për të bërë aplikimin për karta identiteti dhe pasaporta biometrike. Edhe pse institucioni i gjendjes civile po punon me 9 sportele, sërish ka rradh të gjata për të bërë aplikimin. Qytetarët që presin në radhë pranojnë që e kanë lënë për në fund aplikimin, por disa prej tyre shprehen se kjo ka ardhur edhe për shkak të gjendjes ekonomike. Ja, ka rënë shumë.
Ja, si që shë. Ka shumë, në rishë. Përse keni lënë aplikimin për ditët e fundit? Po herë se mërë, herë s'kemi, se përcojnë me tardë. A ka, si mas njerëzët. Që të bashkë, me banë, da punë, da banë. Përse keni lënë për ditët e fundit? Pa, se lëmi me budgetet e tona, si të në vimarë ne. S'ka faj, po pa të lek dhe e baj, po s'pa të, kur të baj. Ndikim në shtimin e fluksit ka edhe ardhja e migrantëve për festat e fundvitit, të cilët e shfrytëzojnë këtë periudhë edhe për të bërë aplikimet për karta dhe pasaport. Aktualisht në bashkinë e Elbasanit funksionojnë paralelisht edhe 2 qendra aplikimi për karta identiteti, përkatësisht në njësinë administrative Shushic dhe Bradashesh. Kryetari i Kuvendit Kosovës Kadri Veseli u mor në pyetje për rreth 3 orë nga prokurorët e gjykatës speciale në Hag. Nuk dihet se për cilën çështje ishte thirrur Veseli, por ai njoftoi se u mbrojt në heshtje. Ai gjithashtu dha një prononcim për mediat pasi doli nga gjykata speciale ngritur në Hag për tetuar krimet e luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kryeparlamentari tha për radio televizionin e Kosovës se Serbia ka kryer genocid kundër shqiptarëve. Ndjekim pjesë të fjalës tij. Vitet 90 kanë qenë vite të rënda për popullin tonë, në shtrim para Serbisë për pastrim etnik, do thot për genocid kundër popullit tonë. Ne ju kemi kundërbën, lëvizja jonë çlirimtare ka qenë ushtria çlirimtare e Kosovës përballje me genocidin serb. Lufta ushtrisë çlirimtare të Kosovës ka qenë përballje me pastrimin etnik, cilën ka synuar Serbia ta bëjë në Kosovë. Komisioni Drejtësisë i Dhomës së Deputetëve ka zbuluar 2 akuzat e para zyrtare kundër presidentit Donald Trump në hetimin për shkarkimin e tij. Institucioni që drejtohet nga demokratët ka vendosur në qendër të hetimit telefonatën e Trump me homologun ukrainas Volodymyr Zelensky. Në artikullin e parë, Komisioni Drejtësisë akuzon presidentin për abuzim me pushtetin, ndërsa në artikullin e dytë për pengim të Kongresit. Presidenti dyshohet se ka përdorur ndihmën ndaj ushtrisë ukrainës si shantazh për përfitime politike. Trump insiston se nuk ka bërë asgjë të gabuar dhe procesin për shkarkimin e tij e konsideron çmenduri. Nëse 2 akuzat aprovohen në Dhomën e Deputetëve, atëherë në janar pritet fillojë një gjyq në Senat për shkarkimin e kreut të Shtëpisë së Bardhë. Ukraina dhe Rusia kanë hedhur hapin e parë drejt paqes. Presidentët Zelensky dhe Putin u takuan në Paris ku arritën një marrëveshje armëpushimi dhe dakordësi për shkëmbimin e pengjeve. Rusia dhe Ukraina bëjnë hapet e parë drejt paqes, të përfshirë prej vitesh në një konflikt të përgjakshëm të armatosur. Presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelarja gjermane Angela Merkel ndërmjetësuan takimin e mbajtur në Paris që zgjati rreth 9 orë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky dhe ai rus Vladimir Putin dolën të kënaqur nga ky samit. Ata arritën marrëveshje për një armëpushim të ri dhe dakordësi të tjera si shkëmbimi i pengjeve. U dakordsuan për masa të menjëhershme për stabilizimin e sigurisë në lindje të Ukrainës, që do të thotë se arritëm një armëpushim të plotë dhe të palimituar në lindje të Ukrainës. Duhet të fillojë në fund të këtij viti. Procesi arritjes së armëpushimit duhet të jetë në sinkron me implementimin e reformave në Ukrainë, që parashikohen në akordin e Minskut. Fillimisht duhet të bëhen ndryshime në kushtetutën e vendit për t'i dhënë rajonit të Donbasit një status special të qëndrueshëm. Për Macron, rezultati arritur gjatë këtij takimi ishte pozitiv, ndërsa Merkel theksoi se ka ende shumë punë për të bërë dhe vlerësoi dëshirën e Kievit dhe Moskës për të arritur një zgjidhje të qëndrueshme. Konflikti mes dy vendeve në lindje të Ukrainës ka shkaktuar mbi 13.000 viktima që prej vitit 2014. Ndërkohë gjatë kohës që po zhvillohej samiti në Paris, në Ukrainë po mbaheshin protesta masive kundër takimit Zelensky-Putin. Europa Nostra e rendit teatrin kombëtar të Shqipërisë në listën e 14 vendodhjeve më të rrezikuara të Europës. Në mbledhjen e zhvilluar në Hag më 10 dhjetor, në listën e firmosur nga paneli me 15 ekspertë ndërkombëtar, godina e teatrit kombëtar renditet e para në listë. Betejë thuajse 2 vjeçare për teatrin kombëtar ka vlerë sot më shumë se asnjëherë.
Europa Nostra e ka njohur si një ndër ndërtesat e spikatura të kulturës shqiptare që aktualisht rrezikon të mos jetë më. 15 ekspert ndërkombëtar e kanë renditur në listën paraprake të vendodhjeve që kërkojnë vëmendje. Kjo përzgjedhje e teatrit kombëtar në listën e shkurtër të 14 vendodhjeve më të rrezikuara në Europë do të thotë që tashmë të interesuar për restaurimin e tij nuk janë vetëm faktori i brendshëm i përbërë nga artistët, aktivistët dhe qytetarët protestues, por edhe faktori ndërkombëtar si Këshilli i Europës dhe Parlamenti Evropian. Teatri kombëtar është cilësuar nga Europa Nostra si një nga qendrat më të spikatura në Shqipëri dhe një hapësirë e rëndësishme sociale dhe publike. Për teatrin kombëtar edhe pse nuk siguron financime, Europa Nostra nis të ndërgjegjësoj dhe të përgatisë vlerësime të pavarura për secilën nga vendet e shpallura në rrezik. Ndërkohë që nuk jep financim drejt për drejt, ai ngren ndërgjegjësim, përgatit vlerësime të pavarura, propozon plane aksione të realizueshme për të mobilizuar mbështetjen publike dhe private. Ky është një rezultat i jashtëzakonshëm i qytetarisë të këtij vendi, që tregon që këtu ka shpresë, që shpresa këtu nuk vdes. Dhe ajo që është më e rëndësishme do thosha që qytetaria europiane do thosha fitoi mbi ignorancën. Ky program është një fushat e shoqërisë civile europiane që ka nisur në vitin 2013 dhe mobilizon instanca të tjera të financojnë dhe të ndihmojnë në mbrojtjen e vendeve të rrezikuara, siç është cilësuar edhe teatri kombëtar në një listë paraprake të 14 vendeve në zhvillim, por lista përfundimtare me 7 vendet më të rrezikuara në Europë do të shpallet në mars të vitit 2020. Derbi së premtes ndërmjet Partizanit dhe Tiranës do të luhet në stadiumin e ri kombëtar. Pas dilemave rreth kostove të larta financiare, zyrtarizimi erdhi nga klubi i kuq me supersfidën e kryeqytetit që tashmë do të jetë edhe më spektakolare. Pritja dhe ankthi përfunduan. Derbi ndërmjet Partizanit dhe Tiranës do të luhet në stadiumin kombëtar. Pas inaugurimit në sfidën me Francën, impjanti më modern në vend do të presë edhe ndeshjen e parë të kampionatit. Zyrtarizimi erdhi nga klubi i Partizanit që është edhe skuadra organizatore. Të kuq njoftuan se takimi së premtes më 13 dhjetor në orën 19 do të luhet pikërisht në impjantin më modern në vend. Një mënyrë për ta kthyer supersfidën e kryeqytetit në një fest madhështore. 22.000 vende në dispozicion për spektatorët, kushte që nuk janë parë asnjëherë në futbollin shqiptar për një duel që përpos spektaklit në fush premton mbi të gjitha spektakël në tribuna. Në fund fiton futbolli për një përballje që gjithmonë ka shërbyer si kartë vizite kategori superiore, ndërsa tani do ta kaloj kampionatin në një tjetër dimension për skuadrat, tifozët dhe imazhin e garës. Rivaliteti do të jetë edhe më i bukur në një sfidë ku Partizani vjen si kryesues i kampionatit, por në radhët e kampionëve ende nuk janë plotësisht të bindur për trajnerin Lerda pas oscilacioneve të kuqve në lojë dhe rezultate. Në anën tjetër, edhe pse është ende pa trajner, Tirana do të kërkojë që të mposhtë rivalët historik për herë të parë në afro 6 vjet për të prishur festën në stadiumin e ri. Në krizë rezultatesh, por mbi të gjitha në krizë financiare, Skënderbeu i këtij sezoni është larg pritshmërive dhe ecuria jo e mirë në fushë ka një arsye. Gjithçka lidhet me pagat e prapambetura me sportistët që nuk paguhen prej 4 muajsh tashmë. Në situatën e krijuar, futbollistët e Skënderbeut bojkotuan seancën stërvitore të parashikuar të zhvillojë pas ditën e kësaj të martë. Të revoltuar, lojtarët nuk pranuan asnjë negociat me zyrtarët e klubit, të cilët provuan të argumentonin se vonesat lidhen me fondet e palëvruara nga bashkia, e cila ka një pjesë të aksioneve të klubit. Për të zgjidhur situatën, drejt Korçës do të udhtojë presidenti Taka, i cili do të bisedojë me lojtarët kryesor dhe do t'u jap garanci për detyrimet financiare. Mirë, do të mësojmë tani nga Tanja Porja se si do t'jetë moti në orët në vijim dhe gjatë ditës nesërme. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi kushtet e motit për orët në vijim dhe ditën e nesërme. Do të vijojnë gjatë natës rreshtet e pakta, kjo kryesisht në zonat malore, por dita e nesërme pritet të jetë me kthjellime dhe vranësia të shpeshta në zonat e ultërsirës perëndimore, ndërkohë mbeten prezente rreshtet e pakta të shiut dhe të dëborës, kryesisht në zonat kufitare lindore. Për sa i përket pjesës tjetër të ditës, në mbrëmje nesër presim kthjellim gradual të kushteve të motit në të gjithë territorin shqiptar.
Temperatura do të ulen me 2-3 gradë si në mëngjes dhe në mesditë, duke bërë që gjatë ditës së nesërme vlerat minimale dhe maksimale në rang territori të luhaten nga -4 deri në 12 apo 13 gradë Celsius, maksimum ky që pritet nesër në mesditë në pjesën jugperëndimore të territorit shqiptar. Edhe kontinenti evropian për ditën e nesërme do të vijojë pak a shumë me kthjellime në pjesën më të madhe dhe kryesisht në zonat qendrore dhe lindje të kontinentit, megjithatë do të mbetet me rreshje shiu dhe dëbore pjesa juglindore e Europës, po ashtu dhe pjesërisht mesdheu lindor. Po ashtu do të kemi stuhi të fuqishme të erës, por rreshje më të pakta në brigjet perëndimore të kontinentit evropian. Temperaturat për ditën e nesërme do të ulen ndjeshëm kryesisht në zonat qendrore dhe lindore të Europës, ndërkohë presim vonë në mbrëmje një rënje tjetër në Europën veri perëndimore. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkë më pafshim. Mirë, këtu kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative. Si gjithnjë, ju kujtoj që të klikoni dhe faqen tonë të internetit. Tek a2cnn.com do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.